Gjukata e Durësit ka vendosur masën e arrestit me Burg për kapitinin dhe mekanikun e peshkaregjës, në të cilën akuzohen se kanë futur që për 23 korikot në mënyr ilegale 80.000 litra naft në Durës. Ta arrestuarit Flamur Alia dhe Nuri Gjeka dolon këtë të, të shtun para gjukate, ku njohon me masën e siguris, dërgoshën betet në kërkima administratori i peshkaregjës Alban Malindi, Kapiteni në një deklarat ka sjeruar se naftën një vetëm që nuk e ka kontrabanduar, por a i e ka blerë në Libime një të shmim shumë herë më të vogullë se sa në Shqipëri, dërsa e kishte vetëm për përdërim të mjetit. Mëteja i ka sjeruar se kur janë këthyrë në durës, ishte fundjavë dhe nuk ishte mundësi të deklaronte se naftën e ka blerë në një vend tjetër. Në dëshmin e ti, kapiteni Flamura Liu ka sjeruar se nafta nuk është blerë me qëllim kontrabandën, por sepse rezervat e anies kishim përfunduar dhe u duhej për të këthyrë në Shqipri. A i ka shtuar se gjithjetën ka punuar me ndërshmëri dhe nuk e ka shkelur ligjin. Jam familjar dhe gjithjetën jam marrë me punë të ndeshme dhe kur nuk e kam shkelur ligjin. Dua të theksoj se sasia e naftës që kishin për udhëtim vajti deri në fund. Me që mua më kishin thënë se në Libi në qytetin e Bengazit nafta ishte shumë lirë. Më mbu shmëndja duku u thënë dhe marinarve që me që nafta apo mbaronte u dretuam të ky qytetë. Pas ju furnizuam erdhëm në durës, duhet të theksoj se këtë sasi nafti i takon të dhe me që bin të dit e shtun dhe e djel, e lash për dit e në hën 25 korik 2022 që të raportoja në Dogan. Kapiteni Flamur Aliu dhe mekaniku Nuri Gjeka u arestuar me 4 gusht, nërsa organi akuzës ka thënë se 80.000 litrat e naftës kanë hyrë kontraband dhe anija kishtë e fikur edhe GPS-in.